Klubi Rugby's Tirana është ekipi vetëm në Shqipëri që ushtron këtë sport të pazakont në vendin tonë. Prej 2 vitesh ata marrin pjesë në Balkan Super League, ku këtë fundjavë do të zhvillohet ndeshjen e dytë në grupin A të ligës së dytë. Për Report TV, Ditmar Halla, njëri prej lojtarëve të klubit, tregon se si janë bërë pjesë e kësaj lige. Ato që na u afruan, çuditërisht ishin në Federata Serbe e Rugby's, që na bëri goxha përshtypje dhe na thanë që jeni të mirë pritur të merrni pjesë në këtë kampionat, që është një kampionat i mirë rëndësishëm Ballkan për momentin. Dhe ato janë treguar shumë sjellshëm dhe na kanë ndihmuar me çdo gjë që munden për të na bërë sa më të lehtë këtë hyrje në këtë kampionat. Dhe që nga atëherë gjithçka ka shkuar vaj, shqyr, fal dhe serve që nuk e prisnim me thënë drejtën. Në ekip nuk ka vetëm lojtarë shqiptar, por pjesë e tij është edhe turku Ogulçan Satiroglu. It's very exciting actually. I mean, I love living here, so. Është shumë emocionuese të jetoj këtu, të jem pjesë e diçka edhe të bëja të që dua, të luaj rugby. Është fantastike që luaj me këto djem. Klubi Rugby's Tirana në ndeshjen e parë triumfoi në transfert me rezultatin e thellë 6-26 kundër ekipit të Bosnjë-Hercegovinës Rugby Fis Vitez, ndërsa sfidën e ardhshme do ta luajnë në Shqipëri kundër ekipit malazez të South Region Montenegro. Në prag të takimit mbizotëron një atmosferë pozitive dhe besim plot për rezultatin, ndërsa njëri prej lojtarëve shpreson që shumë shpejt ekipi të ngjitet në ligën A. Ballkanike ka dy kategori në fakt, kategorinë A dhe B. Ne ndodhemi në kategorinë B si vjet, si ekip i ri që jemi në këtë ligë. Dhe deri tani kemi fituar një ndeshje me në rast fitore të tjetrës të kësaj që vijon tani. Jemi të gatshëm për kualifikuset që të kalojmë në kategorinë A. Ndeshja kundër South Region Montenegro do të luhet në Arban ditën e diel në orën 15.